Mirëmëngjes, Flori, të përshëndes. Në fakt prej 30 minutash ka nisur seanca në gjykatën e posaçme antikorrupsion sa i përket 10 personave të arrestuar, një operacion i cili në fakt u zhvillua ditën e premte në datë 15 nëntor, masat e cilat u lëshuan nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion dhe që u firmosën nga ana e gjykatës që çuan arrestimin e 3 shtetasve të huaj si edhe të 7 shqiptarëve. Seanca ka nisur pikërisht në orën 9:30 minuta ku do të bëhet verifikimi masave të sigurisë nga gjyqtarja Irena Gjoka, ndërkohë që është një operacion i cili apo po themi një hetim i cili është zhvilluar dhe është në hetim e sipër nga prokurori Adnan Xholi, por edhe nga vetë kreu i SPAK Altin Dumani. Këta personë, në mesin e personave po themi që janë arrestuar, janë Ges Fisullau 42 vjeç, është Klajt Birçe 40 vjeç, Aldi Zonja 37 vjeç, Artion Çaushllari 37 vjeç, Endi Sejdine 25 vjeç, Ismail Abdurrahmani, Baki Huçi, si edhe tre shtetas të huaj të cilët pra u kapën në vendin ton. Këta të arrestuar ishin, pra operacioni ishte në kuadër të këti grupi kriminal, po themi të trafikun ndërkombëtar të kokainës nga Amerika e Latine, ku kishin ngritur në fakt dy baza në vendin ton, konkretisht një të cilën e kishin ngritur në fshatin Qerek, ndërsa tjetrën pranë portit të Durrësit, ku përpunoi kokaina, pra lënda narkotika apo droga kokainë, me qëllim që të po themi të shitej apo të të hidhej po themi në tregun europian. Kanë qenë dy baza të cilat janë zbuluar dhe janë goditur nga ana e policisë me urdhër të prokurisë posaçme antikorrupsion, si edhe u identifikua po ashtu edhe një vilë në zonën e Kodrës së Diellit, një vilë e cila në fakt në nga hetimet e kryera nga prokuria posaçme antikorrupsion dyshohet se ishte marrë me qira nga Ges Fisullau, që siç thash është një nga personat e arrestuar, ndërkohë që katër shqiptarët konkretisht Ges Fisullau, Klajt Birçe, Aldi Zonja dhe Artion Çaushllari kishin rol po themi kryesor apo ishin krirët e këtij grupi kriminal që merreshin pikërisht me trafikun e kokainës. Siç thash, përveç shtëpis po themi apo vilës e cila u godit nga ana e SPAK-ut në Kodrën e Diellit, kanë qenë edhe dy bazë të tjera, konkretisht një bazë në apo po themi një laborator ku përpunoi kokaina pikërisht në fshatin Qerek, pranë aeroportit Nën Tereza, ndërkohë që një bazë tjetër ishte pranë portit të Durrësit, dy pika këto apo dy nyja të cilat kanë shërbyer po themi apo sipas pretendimeve të paktën që ka kryer prokuroria posaçme antikorrupsion, kanë qenë të mirë menduara nga ana e grupit të strukturuar kriminal ngritja e këtyre dy pikave pranë aeroportit dhe portit, duke qenë se monitorimi me dron nga ajri është po themi i vështirë dhe për këtë arsye janë ngritur pikërisht këto dy baza në këto dy vende. Ndërkohë që sa i përket pikërisht bazës së ngritur në portin e Durrësit, i shërbente si një element, po themi, mjaft i rëndësishëm për grupin e trafikut të kokainës në mënyrë që këta të fundit të transportonin sa më lehtë, po themi, drogën pranë portit. Ka patur po ashtu disa materiale të cilat janë sekuestruar nga ana e prokurisë posaçme, nga ana e grupit të Timor, mes tyre ka qenë edhe një sasi e madhe, po themi, një sasi e madhe ka patur kokainë të sekuestruar, 6.1 kg kokainë, pakati përzierës të ngurtë, por edhe po themi lëkurë baktie, që ishte një pikërisht po ishte lëkurë baktie, ka qenë ky po themi një nga gjërat apo po themi që shërbeu për grupin e Timor pikërisht për të futur lëndë narkotike, duke qenë se qendra antidrog po themi nga era erën që ka lëkura i baktive e kishin të pamundur dhe edhe qenë, por edhe grupet e monitorimit që të bjenin në gjurmë, po themi të kokainës, prandaj dhe janë përdorur pikërisht kjo metodë nga ana e grupit të trafikut, pra ka qenë një diçka e mirë menduar nga ana e tyre, gjithsesi ka patur rolet e veta që janë zbardhur nga ana e prokurisë posaçme, qoftë rol financues apo edhe role të tjera që janë zbardhur nga grupi Hetimor, po siç thash ka patur edhe 89 kg përzierës të ngurtë që janë sekuestruar nga ana e SPAK, 50 kg solucion të lëngshë për përgatitjen e kokainës, po ashtu edhe shuma të ndryshme parash, 51.000 euro, 22 celular, laptopet të tjera të cilat do t'i shërbejnë agjentët mbrojtës kombëtare të hetimit për të zbërthyer edhe më tej grupin kriminal dhe për të parë nëse do të zgjerohet rrethi i personave të implikuar pikërisht në trafikun e kokainës.